Krahasinë erdhëve dhe mbeturinave që kanë pushtuar rrugën kryesore të njësisë administrative Rrethina nga Gruda e Re dhe deri në Shtoj të Ri, janë hedhur edhe kafshë të ngordhura dhe mbetje shtazore. Ato janë lënë krejt sheshit, në ngoditje të rrezatimit të diellit dhe rritjes së temperaturave. Janë raste të jetë flagrante dhe të dënuara rënd penalisht, pasi shpërbërja tyre kthehet në burim sëmundjesh të rrezikshme për qindra banor të këtyre fshatrave. Sipas rregullave të shërbimit veterinar, kafshët e ngordhura apo mbetje shtazore administrohen në masa të rrepta kontrolli dhe dezinfektimi dhe groposen në vende të caktuara larg qendrave të banuara, ku nuk ka rrezik për njerëzit. Ndërkohë në rastin konkret, ato janë hedhur me mbeturinat e tjera në anë të rrugës, pa u shqetësuar fare për rrezikshmërinë e lartë që paraqesin me dekompozimin e tyre. Është krijuar kështu një situatë alarmante që kërkon ndërhyrjen sa më parë të Bashkisë Shkodër, shërbimit shëndetësor dhe atij veterinar, për të marrë masat përkatëse që të evitohet rreziku i tyre në kushtet e rritjes së temperaturave. Në të njëjtën kohë kërkohet edhe veprimi menjëhershëm i policisë dhe inspektoratit të mjedisit për zbulimin e individëve që hedhin kafshë të ngordhura në anë të rrugës, për t'i vënë para përgjegjësisë ligjore.